Unë them që këtë fjalë duhet ta thonë ekspertët dhe jam shumë dakord për mbylljen, por mbylljen me anë të organeve kompetente që janë për të punë. Por e vërteta është që populli nëse nuk e ka kuptuar akoma kjo situatë tepër e vështirë, le mas të kuptoj kur. Unë fus vetën tim i pari. Ne duhet rrumi vetë tani, nuk ka punë masash, masa le ti marrin ekspertët, ti vendosin ato, ato i dinë rregullat, por ne duhet të mbrohemi vetë, ta kuptojmë këtë gjë. Iku kjo punë. E para, e dyta, lidhje me politikën. Lidhje me politikën jam pak a shumë ju si televizion pasqyroni, reklamoni, si ta themun, i shkon çdo njeriu në vesh pasqyrja juaj. Jam shumë dakord, por ka diçka ndi. Lidhje me politikanë tanë, ta them me shpirt. Si ka mundësi më vëlla, si që tha një paraforës nga 97-ta, e deri sot që flasin ne me ju, si ka mundësi nuk është dënuar një politikanë më buri dhe jetë. është një tallje madhe që i bëhen ti populli. Lidhje me Monika Kryemadhe dhe një kush shfarë, kush ishte kandidatura e dytë e Monika Kryemadhe që fitoi ajo me 40 sa mijë vota ku. Kandidatura e dytë kush ishte? Kishte emër? Po ishte një kandidaturë tek. Si një kandidaturë tek do të thonë ishte vetëm në Varoxha. Bënë zgjedhje në orën 7:00 mbrëmjes, maroni zgjedhjet. Si një kandidaturë tek?